Përshëndetje. Të gjithë në jetë kërkojmë vlerat, kërkojmë mirënjohjen, kërkojmë të na trajtojnë në mënyrë të denjë dhe konsistente. Por çfarë ndodh kur të gjitha këto parime na duhet t'i aplikojmë për natyrën? A i kthehemi ne asaj me mirënjohje? Çfarë kuptojmë ne me vlerë mjedisore? E shikojmë atë në kontekstin e shfrytëzimit njerëzor apo në atë të originalitetit natyror, të rrjedhshmërisë së paprekur ekologjike? Kush e cakton limitin midis të dyjave? Cila është përgjegjësia morale e individit dhe përgjegjësia institucionale për ruajtjen e këtyre vlerave mjedisore? Ktu jemi në Jesinë Administrative Antigone, fshati Saraqinisht. Nga këtu filluan të gjitha këto pyetje, të cilat nëpërmjet projektit të shpirosin trashëgimin, u munduam që t'i jepnim përgjigje. Njësia administrative Antigone është pjesë e bashkisë Gjirokastër, qarku Gjirokastër. Ajo shtrihet në këmbët e malit të lëngjërisë dhe zgati 1/3 e pjesës fundore të shpatit perëndimor të malit. Ka një shtrirje të gjerë në drejtim lindje perëndim që nis nga lumi Drino në perëndim e deri në kreshtën e malit të lëngjërisë. Njësia administrative Antigone ka në administrim 5 fshatra, të cilat janë Saraqinishta, Tranushishta, Krina, Asimzeneli dhe Arshilengo. Fshatrat Saraqinisht, Tranushisht dhe Krin janë të hershëm dhe datojnë qysh me qytezën e lashtë të Antigones. Këto fshatra janë të pasur në biodiversitet, burime ujore, sikundër dhe trashëgimi kulturore dhe arkitektonike, me kisha dhe manastire dhe monumente natyrore. Fshatrat karakterizohen nga përenjë guror, të cilët përbëjnë elementin kryesor të përpunimit morfologjik të relievit të zonës. Proi Gripollakut, i cili ndodhet në brendësit të fshatit Saraqinisht, deri vonë ka shërbyer si një territori përqendruar mbetjesh të hedhura e të dekompozuara për afro 3 dekada, të akumuluara dit pas dite nga banorët dhe frekuentuesit e zonës. Një përua 2 km i gjatë, për ironi, përgjat një burimi ujë jetik për banorët. Të treja fshatrat vuanin nga grumbullimet e egra mbetjesh. Në fillim të këtij rrugëtimi, duhet të vlerësonim ndërgjegjësimin komunitar të zonës, përpjekjet e deritanishme të bëra për ndryshimin e situatës, gatishmërinë e bashkëpunimit edhe nga individ që nuk prekeshin drejt për drejt dhe njëkohësisht të fitonim aleat të pa influencuar në kauzën tonë, të rinjt. Në zonë, aktivitetet e riciklimit dhe rikuperimit janë inekzistente. Gjithashtu, mungojnë konsultimet publike mbi problematikën e mbetjeve dhe fushatat e rritjes së ndërgjegjësimit për parandalimin e ndotjes së mëtejshme të zonave natyrore me vlera monumentale mjedisore. Ndërgjegjësimi dhe paralelizmi me vendet e tjera jo shumë larg nesh i shërbeu të rinjve të kuptonin se në fakt artikulimi i saktë i problemit dhe qartësia e informacionit përbënin thelbin e fuqisë së tyre për të apeluar, për të advokuar, për të insistuar. Por më shumë se gjithçka, të kuptonin se ata që janë më pak përgjegjës për ndotjen e natyrës, janë ata që në fakt e vuajnë më shumë. Natyra ka evoluar me kohën duke krijuar në vazhdimsi kushtet për zhvillimin e jetës njerëzore në tokë. Ajo performon si një organizëm ku çdo proces krijimi, zhvillimi dhe maturimi ka nevojën për një habitat të sigurt e të përshtatshëm, duke krijuar terrenin e duhur dhe për zhvillimin e specieve dhe gjallësave të tjera. Biodiversiteti sjell alternativa të shumta mbijetese për shumë faktorë në tokë, si ata human e si gjallësat dhe kafshët që jetojnë në të. Tani imagjinoni një invazion mbetjesh të vazhdueshme prej 3 dekadash në këto perenj. Ndërhyrja ishte emergjente, por kërkonte një mbështetje fuqie punëtore dhe logjistike më të madhe se vetëm ajo e vullnetarëve. Bashkia Gjirokastër dhe forcat e zjarfikësve ju bashkuan kësaj nisme. Po durim sot, së bashku edhe me suportin e Biden, tonelata me plera të grumbulluara në të zonë, në këtë bukuritë natyrës që na i ka falë natyra dhe që ne me vite të tëra e kemi trajtuar
denaturuar, shpërfitiruar. Po flas pastaj si mjek edhe për pjesën e higjienës edhe për atë ambient toksik që është krijuar te gjithë kjo zonë. Sot gjithë punojësit, qoftë përfaqësuesit të Albajdën, qoftë punojësit e bashkisë Gjirokastër, nesër do na bashkojnë edhe punojësit e shërbimit zjarrit. Por rrezikojnë deri jetën e tyre. Në këto rrëpira, në këto vërtet situata të paimagjinueshme. Për të bërë edhe një mënyrë se si do të menaxhojmë pastrimin që sot e në vazhdim, duke kryuar edhe kushtet, duke ndërgjegjësuar edhe qytetarët, por duke bërë edhe një grafik të pastrimit të gjithë kësaj zone. Ishte një eksperiencë shumë e bukur, mund të them që vendi është shumë i bukur dhe duhet ruajtur nga të gjithë. Dhe shpresoj që të gjithë grupet e tjera të ketë fillim grupet e tjera dhe shpresoj që të gjithë të bëjnë një punë sa më të mirë ta mbajnë pas këtë vend sepse ja vlen. Ligjet për mbrojtjen e natyrës dhe mjedisit janë mekanizme më i fort për ndëgjëjsimin dhe imponimin e të gjithë faktorve kontribues në këtë çështje, si ata mbrojtës, por edhe ata kundërpeshues. Studimet gjithmonë janë komplementare për emancipimin dhe disiplinën mjedisore. Natyrisht projekti për mua ishte një avantaj, ishte një domosdoshmëri, për vetë faktin se dhe traditat e mira që kemi pasur në drejtim të mirë menaxhimit të mbetjeve urbane në fshat, që mirë menaxhimi i mbetjeve në fshat është një sfidë në vete, dhe historikisht që nga tranzicioni deri tani nuk është bërë as largimi i mbetjeve urbane pa lëmë mirë menaxhimi i tyre. Se ne me ligjin 10.463 kemi sistemin 3V, pra kemi ripërdorimin, reduktimin dhe riciklimin. Asnjë nga këta tregus nuk bëhet fjalë për në fshat. Po gjithsesi, me një ndërgjegjësim të mirë të komunitetit të zonës, mund të bëhet reduktimi, mund të bëhet ripërdorimi, sidomos i qesve të ripërdorohen disa herë, pra të rrisin jetë gjatësinë e asaj aty materiali plastik, që mund të jetë mundur, se jo gjithçka, vetëm qeset plastike mund të ripërdorohen disa herë. Pjesa e dytë është reduktimi, aty ku është e mundur, brënda ambalazheve që mund të ripërdorën, dhe ajo që është e mundshme është grumbullimi, pra pjesa e ndarjes në burim, pjesa e lëndës plastike mund të ndajet shumë mirë në ekonominë e fshatit, duke hulur të gjithë efektet negative të ndotjes plastike. Një nga komponentet kryesore të ndërgjegjësimit është vizibiliteti multidimensional i përpjekjes dhe mbështetjes së kauzës. Institucionet arsimore dhe nxënësit janë guri themelor për kristalizimin e përgjegjësisë sociale për mbrojtjen e natyrës. Marshimet sollën këtë simbioz si një faktor influencues edhe për moshatarët e tyre. Në Asim Zenel kemi ardhë në kuadër të projektit Shpërorasin të Shëgimin për të kryer një aktivitet dhe të ndërgjegjësojmë banorët e këtij vendi për ruajtjen e mjedisit, vlerave të tij natyrore, kulturore dhe pasurimin e mjedisit, dhe jemi shumë të gëzuar që jemi duke ndihmuar mjedisin vullnetarisht në këtë moment.
U ndjeva shumë mirë për gjithë këtë aktivitet, për gjithë këtë projekt, pasi sa do pak ne po japim ndihmën tonë për mjedisin, i cili sot më shumë se kur ka nevojë për ne, dhe sidomos për këto zona që janë paksa të haruara nga pushteti lokal, dhe duhet që vazhdimisht t'i kujtojmë dhe t'i rikujtojmë që këtu ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për kosha, ka nevojë për ne, që të ndërmarrim vazhdimisht nisma të tilla. Sot është gjëja që duhet më shumë, mjedisi ka nevojë po thret me të madhe, nëse mund ta them kështu, për ne dhe për ndihmën tonë. Atëre tham tash fillojmë këtë shpluhurosjen nga natyra, nga këtë që na ka falë Perëndia, dhe mundësisht atje ku ka ngelur e virgjit ta ruajmë. Rezultati flet vetë. Jo vetëm që u pastrua mjedisi nga ato mbetorirat që depozitoheshin e bëheshin, por ajo që është më e rëndësishme, njerëzit janë tepër të kënaqur për këtë quharit, banorët e fshatit. Ata që u morën në këtë punë për fshirën nxënësit e shkollave të aktivizuar në këtë projekt tepër të kënaqur, tepër të gëzuar për aq sa që ndruan bën, do të thënë në mendet e tyre krahas atij formimi akademik që merr për hir të shkollës, morën dhe një formim për mjedisin në përmjet të projekti që do të mbete në mënde dhe si pas sondazheve, ata ishin tepër të kënaqur për këtë gjë. Kjo është do të thotë që unë arritja me madhe sensibilizimi, sidomos i brezit të ri, i nxënësve të shkollave, për që të duan mjedisin dhe ta mirëmbajnë. Plus, tjetër, unë konstatoj një sensibilizim dhe një veprim shumë të mençur të bashkisë qytetit, e cila ju përgjigj duke vendosur aksesorët e duhur për mbledhjen e vetorinave, të cilat funksionojnë më së miri në fshat dhe fshatarët janë tepër të kënaqur për atë që u harrit dhe nuk ka më në ato zona ndotje të mjedisit. Pra, rezultati është shumë i mirë. Unë do thosha një projekt që arriti qëllimit të tij dhe me shumë rezultat edhe shëmbull në këtë aspekt. Natyra na furnizon çdo ditë me gjithçka kemi të nevojshme për të jetuar dhe për të vepruar. Por kushtesi nuk mund të ngopi lakmin njerëzore për të marrë çdo gjë të mirëqen dhe të përjetshme. Çdo iniciativë që marrim ne sot ka impakt mbi brezin nesër. Ka një mënyrë për të ndrequr gjithçka. Nëse bëhemi forca e ndryshimit, dhe për këtë, dërgjegja duhet mbajtur gjithmonë zgjuar. Le të bëjmë paqe me natyrën. Kemi vetëm një. Shihemi.